jam këtur me Zotin Berat, i cili pak javë par i ka ndruar jetë gruaja e ti dhe i ka lënë të vetëm bashkë me 4 fëmijët e ti. Për të folur rreth kësaj historie të trisht, më kam këtu Zotin Berat, i cili do na rrëfej më shumë. Përshëndetje Zotin Berat dhe dushmi në këtë zemë pa për më ngele bashkotës të jo. Falendër, shumë për shumë dhe tja të jo e një së të njohë. Atër e kamisim të bisedë që ka të pasur realisht gruaja juaj. Gruaja ime ka pasur disa simptome, para se më njësër për të jonë ku gjithë të të ka vendosur e spiralin që mësë me shtazon të një klinik private të të njëme. Po, pas asaj, fillon simptome së kuqe ftyrës, ndrinje duve, të mbëllime syve, apo në të jere e syve që shri nga në, edhe rindje bërë, rindje shpinje dhe nëri. Kështo e dërgova prapë të gjinekologja shkoj, edhe i tha që një kom këto simptome në përnina dhe të një. Ndërsa sa aja jo këthi, ja bënë një kontrolë në ato qaj i janë, e tha që prej spirodës i okej, okay, në rejtë. U këthi prapë edhe e pota me një ambulant që ja vendose një infuzion sa për qëtëzim për rindje, po prapë vazhde e shto. Ma zë dhe sa ove prapë e shkojnë të njëta doktorisht, edhe ja të dhe prapë që një të është mirë, edhe i ka kërku gruaj, në doktorisht e që me tërheti spirodën. Kja prapë e ka kundështu e doktorisha, i ka në spiralin e ki, okej, okay, në regu dhe ki spiralin originale të vendosër 7. Po e spiralin ishte e bakrit. Në kompjuter edhe vetë personal, lëve e spiralin klinika private, lëve e spiralin shtetërore, për mes telefonin, po edhe kështu më kanë thënë që nuk është e arsishme më vendosë spiralin e bakrit, sepse shkakon dëme më në qudër të ditë. Shoki bakterjeve infekcione. Në këtë rast, ja keni thënë mjekve këtë gjë? Po, ne ja kum të regu edhe mjekve të ti. Po, qëfar spirolle kërkova për doktora që kun kytë, tha spirolleja dhe nuk kanë plastikës. Parë nësa plastikës dhe nuk kanë sterilizume, shumë mjekë. Që mësë në pas problemë. Po, pa më parësësh, spirolleja plastikës nuk po shkallë të eke infekcione se bakterjeve. E me pas bashkëshotën e dukullat? Në Tiranë, më the. Po, bashkëshorët e ndërgoha në Tiranë se kishte probleme hundi, kur ka qenë fëmija e ka posë hundi në thyrë. Unë e që i kom kushtet të mirë, po më të rajimi më ka rronë hollat 950 edhe këmë ndërgoha tje. Po, para se me dhe më operu, unë e këmë ndërgoha doktorë nga klinikë e Santa Plus, që i druje e ko këto simptome, ka qenë eftohon, e ko aspirohonin, edhe në rritë. Ata më thamë, pritë një pak, ka nërë nës zdesove, e ka nërë bashkëshorëtën në mëllë, e ka nërë disa analiza për hëmën për operenë, tha por në regu, tha, ko paska qëla pa kjeftuar, po tha mundet me krymë dërhyrë një operimit për mëllë. Okej, okay, gruja shkoj edhe pëse një kërkua gruja që mështë. Edhe pëse kishte këto probleme, po, ajo vendosi të abët po, edhe hëmën dërë operatë. Kemi pas qëfa probleme është të tjera soli kjo gjë? Pas operimit, ka qenë e morte, i kom e anedote, shkru me kërë operu. Të morten, ka kalu më një me sukses operimin, të mërkuen mes në, në dhe gjithë apo tre, i ta njësë këto simptome, së kërë që kështë. Po edhe e ma shumë. Ja vendosin më e infirmeria një infuzionin një kësi, ka bëdej në ora të 7-8 në gjesit, pra filloj e ma kështu. O të ndërën në atat klinikës, doktorët e doktore i shrenë që njerë. Ata kërë vështë është në mund, kështë që mund të cu edhe gruja u abet edhe e se veç u pjesëke i ndërke në gjitha ftyre së kuqe, uajke, fremorje, ndzirje, syve, adhe, të bëllën në syve. Këtë nuk shohë e shke, tensione i shke këtë e ngritë u lakë. A nuk me, të më në ka kërku gruja me që në të alet më ka dhe ndurë. Me gjithë të infermierë. Nga gjendja. Po, nga gjendja rëmë. Prej orës së 7 apo 8 në ndjesë që ka njësë doktor t'i nukë më bëllë e Santa Pinë se klinit me ato dvetat dhe në ora 9 për mi. Para orës 9 në kërkova se së ne përbalova dhe të gjurë në gjendje kërkova me që i ashtetit gjurë dhe poshë ashtu. E keni dërguar po, ashtetit gjurë? Jo, nuk e kom dërguar së në kamion. Në thanë nuk drejtori që ishte dhe në punë
dhe dhe para se me shku në aty, unë më duhet aty. Pasaj erdha atë dite, aty pranite. Pasaj... Më pas gjatë këtyre ditve, qëfar ka ndodhur? Pasaj është krijuar prap situata e njëjtë. Edhe më erdha. E këtë i dërguar, ku e këtë i dërguar? Në emergjensë në Tereza, në spitalin. Në Tiranë? Po, po. Edhe aty e kam njësë trajtimi, me aparatura, me... I sa ka qëndruar aty? Aty ka qëndruar 6 javë, dhe e adi që ka bëjtë. Edhe gjatë kohës të bashkëshortës tuaj, cila ka qënë 6 javë në reanimacion, më the, qëfar keni biseduar me të fjala e fundit që ajo ju ka thënë? Fjala ju ka thënë shumë, po picit i disa më kërësore. Fjalla parë më ka thënë, më mjek për këtuit, më ndërgu se më këpun në operu. I thash, jo, se s'këm pun në operu, të operimin e ke kryve që i eftu operimin shkrive, dhe dresha me ndruë në stiklet. Edhe fjalla tjetër më ka thënë, fëmi të ruj, rrete, sa më ofër nëmës. Këtoj shumë një dhimbjen të uaj, Zotë Bera, dhe më vjen shumë keqë për këta situatë. Amanetin e fundit e kom këta. Amaneti fundit, që ajo ka thënë pra, është që të kesh një shtëpi bashkë me fëmijet, që ata ta kenë, ta gëzojnë. Po fëmijet ndërkohë e kërkojnë në në natyre. Shabë, shumë. Qëfar ju thua? E thëmë që ka shku të një gërë dhe të vijë. Akoma nuk e din. Ja. Se e në vajgjë. Ndërko, djali juaj madhe vetëm 6 vjetë. 6 vjetë. E fmit jenë sa vjeqare? Fmija tjetërën 5, 3 edhe 1.7. I kon një djole 3 gosë. Ndërko, gjatë kësaj situate që ju keni pasur, familjarët tuaj dhe të bashkëshortës tuaj, ju kanë qëndruar afër? Shonë. Edhe ato dhe mirë që shukë e jajon e që e këmë posë. Pakten të kanë qëndruar afer ma që mundësi sa po, kanë pasur? Po, ma është mundësi sa kanë pasur mundësi po. Në i dësë bëmijës atë këtë që janë, në ndimu për nësë legaris bankore që një bëmijës të kemë ofer dojve të gruas këto në Maleshje. Që tja sigurë e bëmijës e fëmijëve. Se nuk e më gjedje me përnurën. I konë, tre përimi në konë, dykon të thime, pala është të fëmijë së një lanë dhe që në shku me përnurën. Jam në sëtjallë në që në shtatë, e kënë në edhme qëralë, dhe preja saj banese, dhe preja saj, dhe preja saj, më ku Covid-i në këllë rru për banese, më ku dimi në këllë rru për banese. Pse ju kanë rruar? Po në kohë Covidit në kanë rrëgohë për banese, është kohë që në bëllë puna se për situatës, në një kohë aparë se më bëllë puna. Dhe nuk ishë të mundësi të pagoni? Jo, nuk ishë mundësi. Në një kohë ati lem dhe të regulojt pasaj të pagoni. Jo, sa në kamë në fatë një dhe të sëtë në shumë dhe më lakur. Prej aty do dhe me një banese tjetë, halë po bëllë vitin dhe e vajem kërkoj me liru banese, nuk ka në djetuari, ka funi djetuarit. Me liru banese nga përshës, më bëjke përsion është dhe. Edhe u deshtratin, me ndru, e me do këti të kome një banese shumë në kusit e këshia. Kohët e fundit, ku keni jetuar? Kohët e fundit në Prishtin, gjithë këna jetu, për në belogjë në ndryshme. Kohët e fundit në logjë spitalit, ofër spitalit. Kohët u ndërtuar rruga o. Dhe të berat për fund, cilë është apeli juaj? Apeli im është në ndimu i thash anja për banes, po edhe nëse thëtë zotë i bëtë banes, për mes banijë sot, unë e prapë nuk jemi gjedje me përnume, shko ke fmite vegjim, edhe në shëndë se kom punë të mirë, me kom. Në ndimu sa më shumë për banes, ashtë që kam mundësi, ku shko mundësi mirë, ku e stopet të falem dhe. Të falem dhe ojë për këtë histori, të trishtë në fakt. Ne shpresoj që gjithçka do bëhet mirë. Dhe një herë vishni me të mirë të përzirë në ta, për një bjene bashkotës të ure. Faleminderit shumë.